Jemi sërish së bashku dashurmiq për të vazhduar tani me pjesën e bisedës këtu në studio dhe do të kemi një lidhje direkte me një djalë nga Gjermania i cili ka shkuar atje me familje në moshën 12 vjeçare. Edon Murtezi është ndërruar në një histori suksesi pasi ka përfunduar me sukses shkollimin dhe tani udhëheqë një kompani në fushën e sigurimeve në Republikën e Bajernit. Por pavarësisht këtij suksesi, ai është shumë i lidhur me vendlindjen dhe në planin ndoshta ka edhe të kthehet këtu. Po për ta pyetur për këtë, kemi Edonin në një lidhje direkte që do ta zhvillojmë tani me Skype, kështu që ta përshëndesim atë. Mirëmëngjes Edon. Mirëmëngjes. Është kënaqësi të kemi këtu, si ja ke nisur ditën? Mirë, shumë faleminderit. Edhe për mua është kënaqësi me marr pjesë në misionin e juaj. Faleminderit për ftesën. Faleminderit shumë edhe ti që pranova. Falësi në qofa. Po thea, faleminderit shumë edhe ti që pranova, është kënaqësi të të kemi këtu me këtë story suksesi të cilën e ke nisur, le themi, viteve të fundit, por ka filluar që nga mosha 12 vjeçare, kur ti tashmë ke shkuar atje së bashku me familjen në Gjermani. Na trego pak si ka qenë për ty gjithë ky rrugtim. Po kjo ka fillu krejt prej luftës, unë jam rritë në luftë, kështu që sikur fëmijë me 8-9 vjetë që jam ballafaqu me ato sfida si gjithë shqiptarët të luftës, kam përjetu luftën si shumica shqiptarëve në Kosovë, edhe në vitin 99, në fund 99-ës kemi kalu për mes Maqedonijës këtu në Gjermani, dhe prej vitit 99 jetojmë këtu. Kemi kry shkollën, jemi mundu me atë sa kemi mujtë me arritë, po ta shofin koha që ka do të napretë. Dere më tani ka rezultuar për mirë, për më trego pak me që lethemi ti e ke përjetuar atë periudhën e luftës. Si ka qenë ajo periudhë për ty edhe? A ke patur shpresa, lethemi, qofte dhe gjatë asaj rrugë kur keni shkuar nga Maqedonia për në Gjermani? Si fmi i vogël, si e ke përjetuar? Me të folë drejt, kam përjetu luftën, të ashtë si kur thmi në atë kohë shumë fështirë, se shumicën e gjërave nuk i kuptan, nuk mund është mi realizu se qka pëndodhë. Ki kam pas një tutë shumë të madhe, edhe nuk kam ditë se qka do të ndodhë me neve, kështu që ka qenë një periudhë shumë e fështirë, jo vetëm për mu, për gjithë familjen, edhe për gjithë shqiptartë. Besoj flasë këtu në emërt krejtve, ka qenë një kohë shumë e vështirë. Përves, kur ta rikthej sot, se vetë jem bab i katër gocav, dhe kur e menoj që prindë mi me qëfar situate o desht atëherë, me neve mu vala faqua atëherë, thëmë zotë, mirë shumë që shja ka ndalë, po kjo është jeta. Po në provoj këmë gjithë shka. Po, gjithë vështirësit dhe momentet e këqija që ka kaluar çdo familje shqiptare këtu në Kosovë. Ndërko, vjen momenti që ju shkoni në Gjermani. Një fillim i ri, ti jemi aftu shumë i rritur për ta kuptuar që tashmë po ndryshon jeta jote dhe familjes po ashtu. Si kanë qenë ato ditët e para, le themi, ose vitet e para? 4 vitet e para kanë qenë shumë të fështira se s'kemi pas drejt të optimi, kemi jetu në për kampet azilantat, kështu që s'kemi pas drejta punës, s'kemi pas drejta shkollimit, s'kemi pas drejta... Thuja se jemi kanë, kemi qenë të burgosën, po jo me dhunë, kështu që... Erdhë koha ku u hapen viza televizjes edhe mujtëm në vitin 2004 për herët parë mas luftës me leviz me ardha për të vendlingje edhe... Kanë qenë një ndjen lehtësimi, apo jo? Unë falë edhe herë? Ka qenë një ndjen lehtësimi pas taj kur, mbas gjitha staj periudet vështirë 4 vjeqare, më në fund keni filluar që të levizni. Absolut, ka qenë një kohë shumë e vështirë, deri kemi mësu gjuhën, deri kemi regullu letra, deri kemi vendosë me një vendbani, me një banesë, ku kemi qenë vetë si për familje, por ka qenë edhe shumë emocione plot, kur kemi ardhë dhe për herët parë në Kosovë, se 4 vite pas luftës, të ashtë unë si kur thmi atëherë e kësh halonë Kosovën,
me tjetër pamje, me tjetër s'po di qysh me spjegu, se s'po ndalin as fjalët për me mujt me spjegu ashtu në atë formë se siç e kam po unë në kohën e efemerisë Kosovën, këtu më doke katastrofë, nuk çdo sen asnjë sen nuk më pëlqejke. U dhe shke mu balafaqu me gjëra që ka qenë një ko për me të vërtet shumë e zorshme, po hera parë kër kemi jemi këthy në Kosovë atër e di unë që shumë këthy atër. Marë atë energjin që ju duesht, apo jo? Absolut. Aja më ka frimzu edhe për shkollë, edhe për arritjet, edhe për suksesin, e për gjithë shka. Pa tjetër, po ja keni kaluar bashk me familjen, si keni kaluar këtë kod bështirë? Sepse normalisht do këtë patur edhe ndo një moment bukur, apo jo ndo një moment të mirë gjatë kësa periude. Kur keni qënë atje në Gjermani, por edhe kur jeni këthyër pas taj këtu? Por momentet bukura njeri ka gjithë. Edhe normalisht që këm pas momentet bukra, kam qenë edhe si për baltarën grupin Shqiponia këtu në Mynhen në vitet e para kër kemi ardhë këtu në Gjermani, kështu që jo ma shumë aktivitetet ndryshme komtare që me një pak vendlindje edhe këtu, kështu që ka pas shumë momentet bukra, po ka pas shumë momentet fështira, se gjuha, pa punësimi, ose drejta e punësimi që se kemi pas, edhe kanë qenë shumë situata ku deshtë me bas gjithja dhe pëse s'kemi mujtë në ashtatë se si duhet, po dy që isha petë në fund t'ja dullëm, kështu që erdhë koha u rrita, dikur njëftova një vajzë edhe një vajzë shqiptare, lindu në rritën këto, u martova, sot ka këzu zoti me 4 goca, kom jetën ashtu se si që e kam para pa, ose si që kam pas dëshirë, kështu që jam falimin dërus të zoti shumë. Samir, të pas kemi me lajmet mira dhe me thënë, edhe martes, edhe fmi, ku ka më mirë se kjo, por edhe një pun të cilën ti e bën tashmë me sukses, edhe le themi ka arritur shumë edhe në këtë sfera, apo jo. Në atë zonë ku je ti, tashmë ti ke një kompani të sigurimit në Mosgaboj, është një kompani që po e cënë mirë, apo jo, si po shkon puna dhe si kanë qënë fillimet, si erdi deri të krijimi i saj? Në fakt, une shkollën e kam kry për kontabilitet, të më thonë, jem kanë komplet një drejtim tjetër, të më dheq një dyqan të ushqimores, por pasi u bën tre fëmijë të parë, atëherë vendosa me marrë një drejtim tjetër, se pashë që... Ushtun edhe shpenzimet, apo jo? Unë falë edhe herë? Ushtun edhe shpenzimet në basë tre fëmijëve të parë. Ushtun edhe shpenzimet, po e parë që nuk është vonë, edhe me moshën 30 vjeqare nuk është vonë për shkollim me tutje, kështu që këm pasë normalisht në mbështetjen shumë të madhe edhe nga shoqja, nga nusja, edhe familja, kështu që i hyna... Filova 5 shkollës, mbarova specializimin për sigurime, investime dhe financa, kështu që aja periudhë shkoj shumë shpejt edhe aj suksesim.